Një super bashkëpunim mes tre artistësh të mëdhenj dalin pamjet para se klipit të publikohet I Getoar Selimit, MC Kreshen dhe Inva Mulës. Bashkëpunimi mes Getoar Selimit, MC Kreshen dhe Inva Mulës tashmë është I kompletuar dhe për publikun do të vitë mërkurën orën 18:00. Jemi një mban titullin kënga që ka befasuar te mase me këtë kombinim. Fillimisht bashkëpunimi I dy reperve që nuk flisnin prej vitesh më parë dhe prania e Inva Mulës është diçka e paimagjinueshme, teksa projekti është gati tek kanë dalë pamjet e tyre që vijnë nga shërgjërimi I klipit.